po zjetë të një të në titull në fakt që ju ishin dalur uh, për gjatë daljes të, të fundit. Diplomat e mjekësis që po këthe në bileta avioni. Që bëhet fjalë për të rinë në këtë rast. Kur kemi për asu në shifër kështë të madhe si kjo 22.000 të larguarve, vetëm në vitin 2021, uh, arim në një konkluzion se për shembul qëfar pjesë zënë të rinë në këtë largime, apo? Exact. Nëse nëse më lejoni, domethënë do të përdor dhe unë këtë titullin që diploma tashmë po shërben vetëm si një bilet i ke këtë e vlerëson Instati, po këtë e vlerëson dhe shifrat që janë lehtësisht të aksesueshme nga databaza e ndryshme të turte të mjekut apo të universitetit të mjekësisë. Dhe pikërisht siç e thatë dhe ju, mjekësia e përgjithshme është dega top, është prioriteti i trinjve pikërisht për arsye të largimit dhe sot shikojmë se si ngellet akoma një nga degët më të kërkuara, më të preferuara, mjekësia përgjishme për një maturant, pra për një student të ri universitar, mm -hmm. me gjitha të shikojmë se si këto gjash vite investim shërbejnë vetëm për largimin e tyre. Ne kemi marrë në, bashkë me qëndresën qytetarë, ne kemi marrë në, në vëzhgim që ështëjen e të sabu diplomuarve nga Universitetin mjekësisë, së Tiranos, dhe faktin se si ato po largohen dhe nuk po zgjedhin të vazhdojnë të dhimin e tyre të mëtejshëm akademik dhe profesional në vëndë. Pra mërë e vetëm ciklin e parë dhe specializimin në pas zgjedhin të bënjasht. Pikrisht, pra nëse ne shurtojmë qështjen e specializime në Shqipëri, vërëm se si vitat e fundit kërkesa është shumë më ullet se sa oferta, ndërko dhe i para disa vitet dhe të merje një dhënë specializimi për një mjek të rinë në Shqipëri, ishte gogja e fështirë, një konkurs ku konkuronin me cindra të rinë, me cindra mjek të rinë, për të fituar pikrish këtë dhëndin e specializimi. Ndërsa sot, si që thamë dhe më përpara, të rinë po konkurojnë vetëm për biletën e avionit dhe jo për vazhdimin e më të ishëm të karierës në dhëndin tonë. Ka shifrat për